Një marrëveshje në shkruar para një dekade ndërmjet presidentit të atëhershëm të Kosovës Hashim Thaçi dhe shefit të atëhershëm të NATO-s Anders Rasmussen, në bazë të cilës forca e sigurisë së Kosovës nuk duhet të vendoset në veriun e vendit, të banuar me shumicë serbe, pa pëlqimin paraprak të komandantit të KFOR-it, mund të rihapet si çështje. Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonës në një intervistë të njëjtën ka thënë se autoritetet kosovare, pavarësisht mos pajtimeve, do të respektojnë marrëveshjen. Por ka shtuar se megjithatë janë në pritje të kohës së përshtatshme për të rishqyrtuar validitetin e këtij zotimi, të cilin kryeministri i Kosovës Albin Kurti në mënyrë të vazhdueshme kritikon, pavarësisht mos pajtimeve, ashtu sikur se kryeministri, unë dhe të gjithë strukturat në kuadër të Ministrisë së Mbrojtjes dhe FSK-s janë të vendosur të respektojnë zotimin e institucioneve të Kosovës në një kohë të përshtatshme dhe në sinkronizimin e NATO-s, besoj që do të diskutohet nevoja për vazhdimin e validitetit të këtij zotimi, ka theksuar Maqedonci. Ish presidenti Thaçi, në prill të vitit 2013, garantoi shefin e atëhershëm të NATO-s se FSK-ja nuk do të operojë në veri pa leje të KFOR-it. Në emër të qeverisë së Kosovës, u ofroi garanci se FSK-ja do të ketë mundësi të ndërmarrë misione në veri të Kosovës vetëm në bashkëveprim me KFOR-in.